Tirana është tronditur që në orët e para të mëngjesit nga një krim në familje. Pas bardhur mirë, gardisti Alketa Rapaj ka vrarë në banesë bashkëshortën e tij, Ervil Maseferi, në praninë e fëmijës së tyre. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në zonën e Alliasit në kryeqytet. Rapaj ka kryer vrasjen me armën e shërbimit. Mësohet se çifti praktikonte edhe fen islame dhe njihej nga fëmijët si qytetar të rregullt. Pas të shtënave me armë ishin fëmijët ata të cilët kanë njoftuar policinë. Blut kanë arrestuar autorin në flagrancë, kurse bashkëshortja e vrarë është gjetur në dhomën e ndenjes. Policia ka gjetur në banesë të shokuar dhe vajzën 3 vjeç. Alketa Rapaj kishte më shumë se 15 vite që ishte pjesë e gardës së Republikës. Ky është gardisti i dytë që në pak kohë ka vrarë gruan me armën e shërbimit.